Kapitulli 5 gjëra që më duhen në jetë për të udhëtuar. Shok, dashuri, stil dhe liri financiare për aventurë. Udhëtimi është një pasion që ndriçon shpirtin dhe zgjedh horizontet. Por për të jetuar këtë ëndër në mënyrën më të mirë, më duhet të kem disa gjëra të rëndësishme në jetën time. Këto janë 5 elementet që e bëjnë udhëtimin jo vetëm të mundshëm, por edhe të gëzueshëm dhe plot kuptim. 1. Miq që duan të udhëtojnë. Nuk ka gjë më të bukur se të kesh pranë njerëz që ndajnë të njëjtën pasion. Miq që duan të udhëtojnë janë shokët më të mirë të aventurave, ata që të kuptojnë dëshirën për të zbuluar vende të reja, për të provuar ushqime të ndryshme, për të krijuar kujtime të paharrueshme. Një udhëtim me miq të tillë bëhet më i gjallë dhe më argëtues. 2. Një partner që dashuron të udhëtojë. Kur ke pranë dikë që e do udhëtimin po aq sa ty, çdo përvojë bëhet më e thellë. Një partner që dashuron të udhëtojë është mbështetja më e madhe në aventurat e jetës, ai që ndan me ty çdo hapat e rrugës, çdo sfidë dhe çdo gëzim. Bashk, udhëtimi bëhet jo vetëm eksplorimi i botës, por edhe i zemrave. 3. Rroba të bukura për të udhëtuar. Stili dhe komoditeti janë thelbësore. Të kesh rroba të bukura dhe të përshtatshme për udhëtim nuk është vetëm për pamje, por edhe për ndjesinë që të jep. Kur ndihesh mirë me veten, shijon çdo moment të udhëtimit më shumë. Kombinimi i stilit dhe prakticitetit është çelësi për të ndjerë kënaqësi në çdo destinacion. 4. Para për të udhëtuar. Liria financiare është ajo që mundëson ëndrrën. Para për të udhëtuar do të thotë të kesh mundësinë të zgjedhësh destinacionet, të përjetosh eksperienca të ndryshme dhe të mos stresohesh për shpenzimet. Nuk bëhet fjalë për lukse, por për planifikim dhe për kushtim që të investosh në atë që të bën të ndjehesh i gjallë dhe i lirë. 5. Vullneti dhe dëshira për të eksploruar. Edhe pse nuk është material, ky është elementi më i fuqishëm. Pa dëshirën për të zbuluar, për të mësuar dhe për të përjetuar, asgjë nga të tjerat nuk do të kishte kuptim. Vullneti për të udhëtuar, për të dalë nga zona e rehatisë dhe për të marrë rreziqe është ajo që ndes zjarrin e aventurës. Thënie. Udhëtimi është më pak për vendin ku shkon dhe më shumë për njerëzit dhe përvojat që merr me vete. Mbyllje kapitulli. Në fund, çdo udhëtim kërkon më shumë se sa një plan në letër. Ai kërkon njerëzit që e bëjnë rrugën më të bukur, veshjet që të ndihmojnë të ndihesh vetvetja, financat që të lejojnë lirinë dhe mbi të gjitha, zemrën që dëshiron të eksplorojë. Këto 5 gjëra më japin kurajon dhe fuqinë për të udhëtuar, për të parë botën dhe për të jetuar pa kufi.